Në qarkun e Korçës ka patur rreshje dëbore, ndërsa në disa zona janë shoqëruar edhe me erë të fortë. Trashësia e dëborës shkon deri në 25 cm. Në aksin shtyllë Panarit ka pasur prezencë të madhe të dëborës dhe bllokim, por mjetet borpastruese ndodhen në terren për të bërë të mundur hapjen e kësaj rruge mjaft problematike. 2 mjete borpastruese ndodhen në Voskopoj, 2 në Dardh dhe 4 mjete borpastruese në qafën e Qarit. Sipas informacioneve, në të gjitha akset rrugore nacionale dhe turistike nuk ka probleme për qarkullim e mjeteve, por pavarësisht kësaj, rekomandohet përdorimi gomave dimërore gjatë gjithë periudhës së dimrit dhe në vende të caktuara edhe përdorimi zinxhirëve. Kontraktorët janë në teren për çdo situatë krijuar nga moti, ndërsa sa i përket problemeve me energjinë elektrike, ka në disa zona të Korçës e po ashtu në disa zona të Ersekës e deri në Leskovik. Që në orët e para të mjesit të qarkut dimrit është përfshirë nga rreshtet e dëborës. Por probleme ka patur në rrugën nacionale nga Bulqiza drejt Peshkopis në vendin e quajtur Fush Bulqiz, ka patur prezencë e akullit dhe të ngritësave në rrugë. Ka patur probleme dhe tek bypassi i Mrrizit në orët e para të mjesit nga temperaturat e ulta 9-0, ka patur prezencë e akullit dhe rreshtjet e dëborës kanë arritur deri në 10 cm. Disa njësi ka patur mungesë të energjisë elektrike, por punonjësit e OSHE-s janë në terren për rikthimin e energjisë elektrike. Okay.